Artista me rroga televizioni që kanë vila, makina të merësisht luksoze. Kam bërë marrëdhënie seksuale me një ish banore që ka qenë në Big Brother VIP Albania. Julian Deda. Kur vinë njerëzit kështu me vari lesh se dhe kemi vendin e punës sigur dhe ashtu s'na heq njëri se jemi njësha. Blog Baby G Instagram. Fuck you Baby G. Brikena, Luana Vjolca dhe Amber Kendi. Do e marrë për shpik të Amberin dhe Keti dikët tani aktualisht apo ja? Je I lumtur? jam. Je I dashuruar. Atëherë u përfol që produksioni të peshkoj ty për të qenë një kundërshtar I denj për Luizi. Top Channel të prishte kontratën me Klan. Nuk jam I keqi, unë ju them të vërtetën gjithmonë. Nëse vërteta është too much, atëherë nuk e meritoni. S'ma meritoni asgjë. Shumë ditë të zynta kanë qenë këto për Tiranën, shi, ko e keqe. Në fakt ditë me shi, prandaj edhe unë u vesha me këtë këmishën vezulluese t'ju jap pak dritë nga drita ime. Por, ne kemi migruar në një qytet që ishte plot me diell, me det. E gjetëm një ditë të javës dhe shkuam në Durrës. O shijak me hallet, na vonë. Gjeografia 10. Ka me këngë për Durrësin që këndon për shijakun? Ka, po me që është pjesë e qarkut, hajde tash këndo shijakun. Dursa ke Dursa ke. Nëse se nuk jemi në WTF Summer Edition vokalica këtu. Por jemi në WTF Summer Tour, sepse u rikthiem në Durrës për Vox Pop. Asnjë diet mund kishte marrë. Kishte marrë, nuk e di se çfarë ka, mund të jetë deti, mund të jetë ajri atje në Durrës që I bën njerëzit të jenë shumë të afër të dashur. Po janë dursakët më ish. I vetmi dallim ishte që këtë vit po na vinin vet njerëzit. Do thua që e për shumë I famshëm. Sa nuk na kanë thënë, pra ne I pyetëm për Kristin, I pyetëm për Mirin dhe Selin që janë ndarë, për Brikenën Mateo. Mos I bëj shumë spoil, le ta ndjekim vet njerëzit se çka ka ndodhur dhe ta komentojmë prapë. Po, e ndjekim. A do Mateo Brikenën apo Brikena Mateon? A bëri mirë Selin që u largua nga Miri dhe apo e përdor ajo gimbon? Dhe jo, nuk jemi në Venecia, por jemi në Durrës. Sot do bëjmë të gjitha pyetjet për Big Brotherin. Shkojmë! Ajo bëri mirë që la Mirin për gimbon apo ishte më mirë me Mirin? Ndoshta ka qenë tap. Ka qenë tap, absolutisht. Tap me kë? Tap me vetën e veti është bloku nga konga. Pra ti po thua që është më mirë po të rinte bashkë me Mirin? Po, me Mirin. Për gimbon, ç'a mendon për gimbon tash? Për gimbon gjuna. Pse është gjuna? Po përdoret prapë I shkreti, ç'a do bëj? Po pse është përdorur dhe më përpara gimbon? Ai përdoret. Shumë përdorim sha. Dua me një fjalë e parë që të vjen në mendje kur thën fjalën Roger. Një fjalë. A le se s'është për YouTube. Jo, thuja. Ne pip, ne Se bëj me pip, thuja. Thuja. Kush do kë, Mateo Brikenën apo Brikena Mateon? Apo asnjëri Ata të finale në gotë. Për Rogertin ç'a mendoni? Por Gertin duhet dali na shtëpia, është shumë, po, shumë egoist. Çfarë është? Po pse kafsh? Do të thotë çfarë bën atë të jetë Shumë agresivitet. Agresiv. Shumë agresiv. Ka shumë agresive dhe ka egozizëm shumë të lartë edhe vërtet shumë aty nuk durohet. Jeni vesh yll. Më yll se Selina madje. Tani me qemi te Selina, ç'a mendoni për Selina? Selina është patriotja ime, edhe bijaka siç jam unë. Po mendon që bëri mirë që u nda me Mirin? Mirë bëri. Unë them se mirë bëri se tashim edhe Big Brotherat e tjera kështu ka ndodhur. Iliri me Monikën ishin shok të ngushtë, edhe u ndan, pra kështu funksionojnë. Kam një pyetje, tani Seline do gimbon? Po tash aty dashuria varet se si hecën puna. Kështu si duket kanë një çik ato pëlqim. Gimbo e don. Kërcina ajo e përdor, Selina përdor. Pra ajo është e zgjuta ajo. Po Mateo me Brikenën, a e duan njëri tjetrin apo ja? Brikena është akull me ti. Akull, ashtu është. Ç'a duhet bëj ai që ta shkrijë akullin? Nuk e shkrin dot atë. Se shkrin dot. E pa shkrishme. Pa shkrishme. Po për Bajamin e meriton Bajamja finalen? Jo, mos më pëlqen.
Mos më ka pëlqyer Bajami. Jo, me thënë drejtë, juve ju vjen mirë si ju vjen tash. Unë jam shumë kurioz të di njëherë si visheni kaq bukur, kush kujdeset për veshjen tuaj? Vet profesor? Vet. Po për Mateon dhe Brikenën ç'a mendon? Mateo duket njerëz shumë serioz. Pa jo pse si jep një shans ajo po Po çfarë këto gocat? Po gocat janë një çik më të vështira, do bëjnë nazë. Sa i ka bërë gjithë ato surpriza gjithë ato gjë. Edhe ato prindërit i kanë dalë 100 herë. Duhet kishe vendos. Ja dhan lejen. Duhet kishe vendos. Tani kush e ka fajin, ajo apo Mateoa? Brikena, se ai ma ngeli tu tash, E vërtet. I shkoj atje. I shkoj. Po jo dhe Arushin ja bëri surprizë dhe gjitha. Bolin. Mirë. Nuk e di me ne madhe. Ti vetë Ju nëna ju kanë bërë në një arush në jetën tuaj? Ne kena qenë brezi vjetër, po kena shku shumë mirë. Kristi Lamaj ç'a mendoni? Kristin, për Bajamen. Po, Kristi se kam pa fillimisht. Noshta, nuk e kam ndjek shumë. Po nga një herë ndjekim ne kështu. Ai ka dalë, gjithmonë. Tunde moj se Elina. Po pra, ai që kënon, ai që kënon te, po pra. No, për të kënduar kënon aja. Po hiku më duket, hiku. Po vjet, po pra hiku. Po pra Hynë del është part-time, është me kohë të pjesshme. Po pra, po vjet prap. Po pra, është me kohë të pjesshme, ç'a ti bën? Tash që kanë të fut prap. Selin dhe Miri u ndan, mendon që janë ndarë për gjithmonë apo do bashkohen prap? Ja, tash së shpejti. Nëse do bashkohen prap. Po Brikena dhe Mateo si duken? Çifti bukur. Gjisin apo jo? Ja, Tani, ka apo s'ka dashuri aty? se besoj. Një fëmijë mund të bëhet aty në shtëpinë e Big Brotherit? Besoj se pa. Po? Besoj tash. Si po, aty ka kamera. Po kamera Po është organit. Po gjunash që mbajti Ajo paci Xhoxhi mirë. Mirë po e shfrytëzoj se do A bëri mirë apo e shfrytëzoi? e shfrytëzoj. Më thonë asnjë lloj interesi sigurisht. Po tani me Gimbon si të duket se po përfërkohet ti çik me Gimbon. Me Gimbon ajo do të kalojnë vetë ajo po të bëj brave. Po i shfrytëzon të dy dhe mirë. Ta bëj si Mirin e ri. Po tani interi se tonë plakun ai. Dëgjoj pak, për Bajamen që e tund, ç'a mendoni? Bajami kush bajami? Kristi me Kristi Lamaj. Kristi. Kristi Lamaj, këngëtari. Ai Ai që këndon atë si ishte kënga vatos? Tunde moj Selina. Tunde. Sa mirë. Jo, ja e tund mirë ai, po ç'a mendon për Kristin? Po ka Kristi tani se unë se kam parë tash. Ka asnjë, ajo që kishte idoli Krusi. Iku ajo. Tani është sot. Është vetëm. Do kapin ai tash. Do kapin. Do kapin ai zoria se po gjej. E di ç'a dua të të pyesin si për Monika Kryemadhin, se është opinioniste ajo. Lene ma ato, ato nxjerrin parat, i kanë parat. Ku i kanë parat? Po me mirë le punë, apo si të duket si votave. Vira që kanë tërë dhe vira më leni goza aty. Jemi këtu me dy goca nga Durrësi. Goca, më thoni pak, a e tundni dhe ju si Selina apo jo? A ju pëlqen Kristi Lamaj si lojtar brenda në shtëpi përveç se këndon bukur? Deri diku. A është material fitues apo? Jo. Jo. Jo, unë jam me Selinën. Ti the që je me Selin. Selin, bëri mirë që u nda nga Miri apo duhet rrinte me Mirin? Bërë shumë mirë. Qa ka bo Miri? Po i kry. Kur e zjodhi për në krevat, kur nejti një muaj e ca në krevat i pëlqeu, tani në ditën e 60 të kujtu? Po. Po çfarë ka Miri të keqe këtu? Qa ka mirë të mirë këtu? Më përshkruani me një fjalë Rogertin. Se di, duke shumë një madh. Edhe nuk ka shumë respekt për banorët. Ishte një fjali. Çfarë mendon për Rogertin? Bën mirë të shikosh vetëm shikimin tim edhe e kupto vetë. Okej, shiko kamerën, shiko kamerën. Ha, je ju kamerën, ai. Dhe sot në këtë episod të What of a Show do të kemi të ftuar një prej aktorëve më të pëlqyer të humorit në Shqipëri apo jo? E vërtet, po unë përveç humorit të ti kam pëlqyer shumë kaçurrelat e ti. Kam pas gjithmonë shumë zili ato flokët. E vërtet. Në fakt ka bërë dhe një poezi, në fakt e ka rikryuar atë poezinë si ishte Kostian. O baba duhet ta them unë? Si do të si do të me gjithë që ka vazhdimin le ta bëj ai, mirë presim Albano Bogdo, Mirëmbrëma, se gjeta. Mirëdita, kur e nxjerrni se di. Mirëmbrëma, Albano si ke qenë? Nuk është live, është me regjistrim. Po, jemi me regjistrim dihet tashmë. Albano, ne të kemi parë shumë të angazhuar në Vision Plus të fundmi, me daljet e tua televizive aty, duket sikur tashmë je ratuar dhe Visioni është shtëpia jote. Se
Pse kjo zgjedhje apo të paguajnë shumë mirë aty? Si është e vërteta? Të dyja bashk, Vizioni ka qenë gjithmonë shtëpia ime, kam bërë 90 apartamente në Dyksle aty. Edhe ai 5 vjeçari te klani ishte kështu kalimtar dhe tranzicion. U riktheve në shtëpi. Kur na njoftuan që do mbyllej Klanifornia, nuk kisha fare dyshime se në cilin televizion do punoja. Telefonova drejtorin e përgjithshëm të Vizionit, Gens Dulakun, i thash, I'm coming home. Welcome. Dhe ata të mirëpritën më së miri, besoj? Po. Super. Me çfarë duke u marrë aktualisht Albano, projekte në vijim, mbase ndonjë show humori përsëri, do ketë ndonjë gjë të tillë të ngjashme përsëri në Vizion? Për momentin po bëj fake off. Fake off po me Lakën dhe nuk kam asnjë lloj projekti tjetër. Pra diçka si apartamenti 2XL nuk është në planet tuaja të afërta. Fatkeqësisht, pavarësisht entuziazmit në cilin ma bëre pyetjen, jo. Jo. E kemi atë apartamentin, e kemi kështu. Na çan zemra për atë apartamentin. Po nëse Turjani do të thoshte që do të rihapi edhe një herë apartamenti, do të shkoje? Po do shkoja, po besoj se s'do bëja do të njëjtën punë që kam pas bërë. As unë as kush. Jemi rritur shumë. Okay. Nuk do rikrijoni dot atë gjendjen, atë vibe-in, atë suksesin e atyre viteve po thua. Jo. Jo, më beso mua, sepse marr vesh më mirë se ju nga kjo punë, se e kam bërë unë apartamentin që kemi bërë ju edhe. Kush e ke në fund të ditës? Jo, nuk është çështje hierarki, është punë që unë e kam bërë dhe ju e keni parë. Nuk bëhet njësoj siç është bërë atëherë, sepse tash jemi rritur të gjithë, jemi e kupton, është si ajo reunioni që bën Friends atë. Friends, po. Po, nuk ka të shkëlqimin e parë. Doli si bajg. Kur dalin Friends si bajg, imagjino si dalim ne. Albano, po për sa i përket showve të tjerë të humorit, a ke pas oferta për të shkuar në televizione të tjera? A do pranoje apo ke hiq dorë nga show? Shko të shpjegoj një gjë. Mua nuk më vin oferta se unë e bëj gjithmonë të ditur qëndrimin tim. Unë kur jam në një punë jam atje dhe nuk ka ofertë që më lëviz domethënë. Kur iki vetë dhe merret vesh kur iki, thon okay. Tani mund të bëjmë një ofertë që ka ikur, po. Kur jam diku nuk më Albano, ti njihe shumë edhe për natyrën tënde të drejtë për drejtë, edhe ndoshta edhe për komentet që ndonjëherë prekin të tjerë, ndonjëherë jo. A ka ndonjë situatë ose ndonjë moment që ke thënë diçka dhe ndoshta e ke menduar 2 herë që ose pse dhe thash ose ta mendoja edhe një herë ose ndoshta e bër pishman? Jo. Asnjë gjë. Shiko, në qoftë se lajthis në ditë dhe dal shaj njerëz, më thoni, njoftoni këta të familjes të më mbledhin, po për sa kohë dalë edhe them gjëra, sidomos në kuadër të komedisë. Po, për te komedisë. Jo, unë s'kam thënë gjëra për te komedisë në njerë për njerë, që kam thënë gjithmonë në kuadër të komedisë. Që gjithmonë jokes, sa do të dark të kenë qenë nga qenë jokes. Në momentin që ti nuk di të ndash shapin nga sheqeri, është faj jot, nuk është faj. Ka një pikërisht të shkjo që njerëzit ndonjëherë shakan e marrin si për ofendim dhe nuk e kuptojnë dot. Nuk ka nevojë të më bëni të ndihem mirë, jam shumë koshient për çfarë keni fjalën edhe nuk e kam sqaruar 1000 herë çka ka pas për sqaruar, nuk dua ta. Albano, ne tani do të bëjmë një lojë sepse këtu nisim me disa lojra dhe unë kam menduar të vë përballë disa emrave, personazhe të njohur, me të cilët ti mund të kesh pas disa konflikte, gricja ose ne kemi vëre një distancim. Loja është kështu. Unë do të them personazhet dhe do më thuash nëse ky personazh duhet që të kërkoj ty falje apo duhet i kërkosh ti falje këtij personazhi. Dhe i pari është Julian Deda. Pse duhet të kërkojmë falje? Se dim, kam dëgjuar që ju nuk flisni, nuk keni më një raport. Po s'kemi raport, po s'është çështje e falje, është. Ka gabuar dikush në këtë raport mes jush? Po, dhe po të ketë gabuar dikush pse duhet të kërkoj falje? Po marrim si do doni se s'bën, kështu që është me. Ose alternativa tjetër s'të intereson. Jo, më intereson se kam punuar gjithë ato vite me atë, po nuk është për te faljes gjëja, është thjesht, domethënë, kemi qenë në një kozmos, tash si jemi më kaq. Okej. E njëjta gjë vlen edhe për Genzenela apo? Jo, me Genin nga marrëdhënie shumë të mira. Keni pas asgjë asnjëherë? Asnjëherë. Beatrix Ramosaj. Qa, ti kërkoj falje apo të më kërkoj falje? Shiko, Beatrixi është një vajzë shumë e mirë, dhe shkëlqyer.
Ka qenë disa herë në emisione që kam punuar, ka qenë 2-3 herë tek apartamenti, ka qenë një herë tek Kalifornia, më duket. Edhe gëzova shumë që pash në Instagram, kishte pas të jemën se murë më duket, kishte ka përsyer kancerin edhe mu bë zëmra mal kur kishte lëvizur atë zilen e jema edhe ajo shakaja nuk ishte farë për Beatrixin dhe kanë humbur thelbin njerëzit, kombi ishte një shaka për mënyrën se si këngëtarët e rinj që kanë 2-3 vjet karrierë, po ikin nga muzika, unë dashi po ngelet muzika, ishte një shaka për llajin e saj, kupton, nuk ishte për në qoftë se është dukur sikur ka bërë punch down, nuk ka qenë ai intencioni im. I bëj punch down dikujt, sidomos një femre që 2 vjet para se të bëjon këtë punch downin gjasme, po i bënin të gjithë punch down, unë po i bëja punch up. Ka pas një tip kështu, Olsi Bylyku. Po. Dhe kam dalë një intervistë dhe më pyeti për të njëjtën gjë. Po atëherë që në Big Brother Beatrixi, edhe i thash, plej këto budallë që i thash tash, në qoftë se janë bashkë, në qoftë se janë, e din vetë se çfarë bëjnë, po jo se është puna e Borës, jo se është puna e llogaras, se çam tha kështu i thash atë. Igo Bora shkriu dilit do Bora. Si e ke emrin? Kostian. Okej, faleminderit Kostian. Faleminderit. Edhe kështu. Unë kam shumë xhan Beatrixin, po do të dish vërtetën, edhe më zgjuar gjithmonë një vajzë shumë premtuese dhe shumë kinge, kështu simpatike dhe shumë e sjellshme. Po i kërkoj unë falje në kuptimin njerëzor, jo në kuptimin unë s'kam bërë gabim artistik. Nga ana njerëzore, nëse është mërzitur, po i kërkoj siç i kam kërkuar dhe atëherë, nga ana njerëzore ti ndajmë gjërat. Ose kam bërë një gabim artistik ose gabim televiziv ose kështu. Filloi një lëvizje e çuditshme, cancel, dhe të shikoj këto adresat e kishin emrin kështu Rada 66666 dhe këto ka kështu. Personazhi tjetër është Salsano Rapi. Salsano kam takuar para një 2 muajsh më duket. Një kështu lokal, me pim nga i gotë nuk ka asgjë për asgjë. Po me Salsano kam fol gjithmonë se Okej. Se keni impresionin që kur flas me njerëzit. Kështu flitet lart e poshtë. Po ti mos dëgjoj, lejohet fjalori eksplicit? Patjetër, i bëjmë me pip. Ti mos dëgjoj lart e poshtë, ti më pyet mua ose pyet Salsanon. Prandaj të morëm që të pyesim. Se javën tjetër kemi Salsanon, Ndërkohë tani do kalojmë te loja nuk e kam bër, Kostian ndihmoje të lutem Albanon me tabelën. Për disa pyetje pikante. Mos të ngeli hatri. Ajo është mjeti punës. Mjeti punës. Kam bërë, nuk e kam bërë. Shiko. Përveç dhe incestit. I kam bërë të gjitha tjera. Okej, pyetjet e mia nuk kanë shkuar deri në këto. Pyetjet e mia nuk kanë shkuar deri në këto nivele. Por le ti dëgjojmë. Nuk kam bërë seks me asnjëri nga familja dhe nuk të tjerat i kam bërë gjitha. Dhe s'kam pirë droga asnjëherë. Besojmë ose jo. Okej. Sepse pyetja e parë lidhet pikërisht me këtë. Kam provuar substanca narkotike. Një sekond. Ja, ta shpjegojmë. Hashash asnjëherë, kokainë asnjëherë, heroin jo. Po unë pi benzodiazepina. I marr me recetë. Pa ajo është mjekësore, nuk futet në anën e qefit, po themi. Nuk e ke bër. Kam bër për vete vajzat me batutat e mia. Nuk e ke bër. Kush si mund të bësh vajzat për vete me batutat? Duke i bërë për qeshur. Ne gocat vdesim na bën për qeshur të dashurit, partnerët ose meshkujt që flirtojnë. Ke të dashur ti? Aktualisht? Në mënyrë të mirëndshme jo, nuk ka. Inshallah qesh sa më shumë sot. Mos qesh. Më ka qef djali shkelë, qesh. Kam shpenzuar një shumë të madhe parash në lojë Rafati. E ke bërë? Sa ka qenë shuma që ke shpenzuar në lojë Rafati? Këtë se kam treguar asnjëherë, nuk e kam bërë. Nuk do ta tregosh, okej. Kam bërë marrëdhënie seksuale me një ish banore që ka qenë në Big Brother VIP Albania. E ke bërë? Me vërtet? Me kë, Alba? Jam kurioze tani. I paski merrën pikës ne kështu kot ne doli plot. Me kë, Albano, apo stuat? Televiza 5 herë tabelën. 5 herë? Me 5 apo 5 herë me 1? Albano? 5 herë me 1 apo? Apo me 5 të ndryshme. Këtë na e thuajt pak këtë. Next. Jam konfliktuar fizikisht me një koleg. E ke bërë? Po këtë mund të ma thuash? Apo duhet shkojmë prapë në pazar?
Po shiko tash në punë jam shumë strikt. Okej. Edhe kur vin njerëzit kështu me vari lesh se ne kemi vendin e punës sigurt e ashtu s'na heqin risje jemi njësha. Kur vin këta skenaristat kështu që mendojnë që kanë bërë namin, kostumografët, rekvizitierët, janë është një ansambël i madh njerëzish që punojnë edhe tani kur vim ne unë, Juli, Turi, Visjani, aktorët, kryesor, producenti, jemi 100% angazhuar. Dhe vjen ky për shembull, unë se di ç'bën aty. Okay. Jemi 5 minuta para shfaqjes, edhe është kështu shtrirë dhe po pi cigare. Okej, aty të ikën ty. Po i them të ikën redakja. Ç'a po bëm? Ç'a punon ti njerëz si fillim? Po jam kështu. Po pse s'po bëm punën? Ne po bëmi gati të gjithë. Po kush je ti? Aty pastaj ti fillon. Po si e ke debatin, e ke kështu me fjalë të rënda apo kalon ndonjëherë në dhunë fizike apo fare? Okej, më dha një shikim tani të tmerrshëm. Kam flirtuar me gra të martuara. E ke bër. Mirë? Po se kam bitur që kanë qenë martuar. Se kam bitur që kanë qenë martuar. Vërtet. Okej, dienin tënë. Më kanë shoqëruar në komisariat. Qinder. Qinder, po për çfarë më Sonë dia shumë ti? 2 herë, paska. 2 herë. Hajde di. Po cila ka qenë arsyeja që më së shumë ti e shoqëruar? Shiko, 4-5 herë e para ti rrezik s'kishe lindur. Çfarë do të lindje? 2001. Kishe lindur. Okej. Ka qenë kjo periudha 2000 deri 2004 të merrnin brenda për ushtar. Po mos kishe Ushtrim. E mban më. Po ti ishe Se me ke qenë dhe ti në ushtrim? Jo, po mbaj më situatën, si ka ndodhur, ju keni qenë kalama. Po ti ishe i gjatë e kështu të quanin mbi 18 vjeç, a priori, policia ndalonte fugonin, të merrte brenda edhe sa të vinin familjarët, duhet të sillen certifikat familjar që nuk ishte 18 vjeç, ishte gjimnazist. Okej. Marrin gjithë natën komisar dhe të rrihnin. Thoshim pse gënjen. I thoshëm jam 15 vjeç, jam i gjatë vet, ty 15 vjeç ti ke mjekër. Po kam mjekër. Po tani ty të pëlqeu aq shumë ambienti i komisariatit sa u shoqërove me 95 herë të tjera? Një herë më morën se kisha harruar patentën në shtëpi. Kisha harruar. S'kam patent fare, po hajde. I kam thërritur të dashurës me emrin e eksit. Gabimisht domethënë. Ke parasysh kur nuk e ke bërë, okej. Duke mundi. Mos e ndodh në ëndër pa dashje. Dhe pyetja e fundit, Albano, kam gënyer në këtë intervistë. Bravo, ai sinqer, faleminderit, shumë faleminderit. Mirë, tani do të kalojmë në një lojë tjetër ku do të jap një situatë të caktuar dhe do të jap disa emra personazhesh. Dhe ti do më thuash se si do të veprosh me këto personazhet në bazë të situatës së caktuar. Një natë shefi, gocë për shtëpi dhe blog në Instagram. Këto janë situatat. Një natë shefi, gocë për shtëpi dhe do të bësh blog në Instagram. Do të japi 3 emra vajzash. Që nga e thjesht. Treshja e parë e ofruar për ty. Baby G, Bleona dhe Big Mama. Me kë do kaloj një natë shefi, kë do merr gocë për shtëpi dhe ku do të bëj blog në Instagram. Big Mama për shtëpi, Bleon për një natë shefi, blog Baby G në Instagram. Fuck you Baby G. Kohët mërë buras gjepa për të qeshme. Atere, treshja tjetër. Brikena, Luana Vjolca dhe Amber Candy. Kush Brikena? Është kjo Big Brother. Kjo që është Big Brother me Mateon. Miss Grand Kosovo. Ajo që fliste dhe shqip dhe gjuhën e Kosovës. Dhe italisht. Modele. Blog kësaj, që fliste dhe shqip dhe gjuhën e Kosovës, okej? Të tjera që ishin? Luana Vjolca dhe Amberi. Shiko nga Artemisa, shiko nga ajo dhe mendohu. Albano, Amberi më falë, është goca transinore? Po. Okej. Duke t'u pendua. U pendove që i bëre blog. Bëjam blog. Po ndeshe iqja blogun, po ta japim të shansin. Ja, do e marrë për shpik të Amberi. Jo, prisë më ngeli Luana për shef, jo Luana, sorry motra, jo, sorry. Edhe njërë, Brikena, Luana, Amber. Atë Amber, nuk kam asgjë kështu për atë çka përfaqëson. Po si njeri nuk të njoh edhe do të bëj ty blog. Se Luanën e njoh dhe po marr Luanën për shtëpi dhe po kaloj një natë shefi me këtë që di 2 gjuhë. Okej. Atëre, treshja më bombastike e fundit. Jacqueline Lekatari, Meri Sheu dhe Monika Kryemadhi. Jam shumë investuar të di përgjigjen e Blog Monikës. Okej. Merin për shtëpi.
Një natë gallat me Zhakun, pse? Çka ka Zhaku? Shumë një natë qefi. Ti dhe prit batuta me Zhakun. Tani, patjetër. Se batuta më. Ti the natë qefi. Natë qefi. Po jam i thënë tani Po ti the gallave, natë qefi. Po gallave kuptimin kështu. Albano, ne lojën e bëm, po tani jemi kurioz të dim të vërtetën si është për jetën tënde personale. Keti dikët tani aktualisht apo jo? Je i lumtur? Jam. Je i dashuruar? Je i lumtur? Jam. Jam, se çfarë mendon ti që s'jash? Do më dëgjoj se po ja përgjigj çu të prezë i bie shkurt. Nuk kam ndërmend asnjëherë të flas për të dashurën time, nuk është personazh publik, e shijon shumë jetën e saj private. A është një lidhje afatgjate, mund ta themi këtë? Po kemi ja afërsisht 2 vjet bashkë. Okej. Do kemi një dasëm nga ty Albano? Do kesh ti një dasëm nga unë? Publiku do shoh dasmën tënde, do. Po si, më fal, si të shohim dasmën tënde. Do e bësh live stream te vizioni. Ta nxjerrim te lajmet dasmën. Te lajmet. Çfarë të duash ti? Si të duash ti me replikë? Pëlqen të bësh dasma të mëdha apo? Jo. Mos bëj dasmë fare, po bëra do bëj po pati qef ajo vetëm. E kuptoj. Vetëm tash ta xhoj 60 milion lekë të han misha të dajot e asaj. Edhe prapë të ankohen në fund ditës. Se do ankohen ishte mishi. Shiko, po do të hedhin dhe kafe, kështu që aty shkojnë. Balancohen, dasma, shpenzimet me lekët. Këta që hedhin 20.000 lekë në zarf. Edhe marrin baklava me vete. Albano, ne këtu në programin ton komentojmë shpesh herë dhe Big Brother. Nuk e di sa e ke ndjek ti, po bëhet nami andej me Mirin, me Selin. Nuk e di ke parë, ke ndonjë opinion? Tunde moj Selina, tunde të Kristi, si të duket Kristi për shumë? Nuk e di, fare, di vetëm këtë këngën më ka dalë në Instagram. Po nuk e ndjek asnjë nga Iglir Renozi iku. Ve, do doje të futesh në Big Brother? Jo. Të ka ardhur ndonjë ftesë? Po. Po Jo si vjet para ca atë vit ishte Luizi. Dhe nuk doje të futesh, çfarë ndodhi? Po thuaj se u futa, edhe thjesht isha në kontratë me klanin edhe duhet Top Channel të prishte kontratën me klanin. Atëherë u përfol që produksioni të peshkoj ty për të qenë një kundërshtar i denj për Luizin. Nuk më dëgjoj më, ç'është kjo të peshkoj, ç'a do të peshkoj? Pra hodhi grepin. Jo, nuk hodhi, produksioni ishte thmërsisht serioze dhe ishin thmërsisht të angazhuar, u takuan me turin që kisha producent, u takuan me menaxherin tim, u takuan me menaxherin menaxherit, pastaj shkuam te Top Channel i takuam. Thjesht ishte çështje parash, pra nuk donin të paguanin prishjen e kontratës. Prishja e kontratës ishte si fitoi Big Brotherin 3.7 herë. Okay, pra ka qenë një shifër shumë e lartë. Jo, ashtu tha Aleksandr Frangaj kur e pyetën që sa kushton kontrata Albano sa prishim. I thonë, pse do prishit? Nuk e prish. Nuk pranoj. Okej, shikoj, flisni me këta ekipin ligjor, sa kushton, tamam, kushton dhe kaq edhe. Nuk ja leverdista. Tani, Albano, ti the që disa herë je shoqëruar në komisariat, je shoqëruar nga policia, dhe këtu ne do sjellim një rubrikë të re për herë të parë në emisionin ton, i cili quhet I Pandeuri, dhe ti do vendosesh përballë disa deklaratave të tua. Je gati? Ja. Do merresh në pyetje. Je gati? Në pranga. Në pranga. Emër mbi emër. Albano Bogdo. Mosha. 38. Profesioni. Aktor. Albano, në mënyrë të guximshme ke deklaruar se 95% e aktorëve në Shqipëri nuk bëjnë dhe nuk kanë asnjë lidhje me aktrimin. Gjithashtu nuk do të jenë kurrë aktor. Cili prej aktorëve aktual duhet të heqë dorë me patjetër? 95% e tyre. Një emër specifik? Nuk kam spion. Më mirë më dënoni sa të tregoj shokët. Në një deklarat tjetër, ke thënë se artistët në Shqipëri janë një mut i madh dhe janë të gjithë të blerë. Na thuaj sot emrin e një artisti që bën pjesë në këtë bashkësi. Nuk i njihni? Artista me rroga televizioni që kanë vila, makina të mërësisht luksoze, jetës që nuk e bëjnë as ministrat në Finland ose në Suedi. Duhet vërtet të them emra, ka që poshtë kemi rënë si komp, sa që po më vini më përpara përgjegjësisht i them emra,
Nuk e çështë kurajë. Ja me emër. Kaq të verbër jeni sa nuk i shihni. Pyetja tjetër dhe e fundit. Ke thënë që ke pasur marrëdhënie me gra të martuara. A ka qenë kjo vetëm një eksperiencë apo ka shkuar në diçka përtej? E para një nuk ka qenë në djenin time që kanë qenë të martuara. Sepse mendoj që nuk ka gjë më të ulët për një mashkull se të përfitoj nga një moment vulnerabël që mund të ketë një zonjë e martuar. Një moment vështirësie që po kalon në martesën e saj dhe të shfrytëzosh atë. Këta që bëjnë nuk janë meshku, janë më shumë se tip kurvash. Çfarë po kuptoj nga kjo rubrikë, me këto pyetje hostile dhe agresive që më bëni është ju duhem gjithmonë unë si Albano Bogdo vërdall të më bëni nga këto pyetje që të keni dikë të drejtoni gishtin të thoni ky është nuk është safe. Ky do kanceluar, ky është i keqi. A beson ti? Nuk jam i keqi, unë ju them të vërtetën gjithmonë. Nëse e vërteta është too much, atëherë nuk e meritoni. S'ma meritoni as mua. Po i fare. A beson ti në cancel culture? Nuk e di çfarë është cancel culture, po njerë që kapi histeria njerëzit do përpojnë të ma bënin mua, besoj kuptuan që I'm too big to fail, Albano, nuk e di sa u kënaqë ti po ne shijuam bisedën me ty në studio, apo jo Misi? U kënaqja, Po, pak do lija punën, po s'ka gjë, ja fala Albano së herë. Më keni ullë në vendin më të mirë. Pse apo për shembull? Po shoh çfarë ndodh këtej nga vila. Si parat mode. Ne do urojmë suksese në projektet e tua. Faleminderit, ishte komplet kështu një eksperiencë ndryshe, më pëlqen që më shikojnë njerëz të rinj. Gen Z si quhen. Gen Z. Ne do shihemi të premten tjetër në episodin e plot. Si gjithmonë. Por kemi edhe live të hënë dhe të mërkurë në orën 6 në orën apo jo. 6, kështu që mos harroni të na ndiqni të hënën dhe pastaj me episodin e përjavshëm të premten. Dhe bëni subscribe për të mos humbur asnjë nga prodhimet tona. Te dini vetë çfarë ju gjen. Ciao. Andale!